O besi çfarë mrekullie më burime. Që thoni ju, sot jam në Dibër me kolegen Anila Hoxha dhe jemi të një zonë që quhet Kepi i Xhidetit, Anila? Kepi i Xhidetit, për të gjithë ju që se njeh, është diku në dalje të Dibrës. Është një natyrë që nuk e di, ne që jetojmë në Tiranë, ne po vdiskemi për ajër të pastër. Ktu ajri është me shumicë, e ndjen që kur kalon tunele dhe afrohesh mbulqiz, por dua t'ju tregoj pak këtë lumi që duket fantastik. Fatkeqësisht nuk kemi dron për ta filmuar dhe më bukur. Siç u thashë më sipër, rruga për të ardhur deri këtu është xham e shtruar. Kështu është pamja e këtij kepi që sapo isha. Ndërsa për të gjithë ato njerëzit që pëlqejnë të ndalojnë rrugës, të bëjnë pak pushim dhe për të shijuar frutat që mund të gjen rrugës, këtu është një man, por ka një histori që do t'ju tregoj kur të zbres poshtë nga ky rrugkalimi këtu. Besoj e morët vesh atë ngjarjen që ndodhi dje në Korçë, ku mbeti i vrarë një policë dhe u shpall dëshmoria dheu, por këtu është një man që është mbjellur po për një dëshmor të dheut nga Miftar Krashëri, i cili ka mbetur i vdekur në vitet e mbrapsht të viteve 97. Kaq ishte video për momentin nga Dibra, shihemi prapë nesër.